Hysaj në ndeshjen me Kroacinë, paktën edhe sipas specialistëve, rriti performancën e tij. Ishte një episod që mund të ndodhi kujdo, pasi futbolli është loj gabimesh dhe vetë futbolisti shpesh ishte. Ka dhe momente që ka instinktive, instinktive, pa diskutim, sepse kur e shikon topin që të vjen me atë shpejtësi, ndoshta dhe po të kishte kohë që të mendoj, e sigurt është që nuk do të largon të kokën. Ndërko, nesi tek dy paraqitjet që ranë shumë në sy. Arber Hoxha, por gjithashtu kalojmë pak edhe te Broja. Broja me luhatje, me Italinë, ndërkohë me Kroacinë dihet dhe një shkëlqim, po i quaj me Spanjën edhe pse nuk shënoi. Në fakt për Brojën ka patur një shqetësim para ndeshjes me Kroacinë, një ditë para vetë futbollisti nuk është stërvitur dhe me sa informacione që kam vijon që ti jetë i përfolur dhe jo më kot, pasi vetë Broja për shembull në momentin që e ka kuptuar që nuk do të jetë titullar atë ndeshje, ka neglizhuar pak në stërvitje dhe janë detaje që trajneri Silvinho me të vërtet nuk i pëlqejnë, edhe për këtë ndoshta nuk është aktivizuar dhe vetë ai ka kërkuar që një ditë para ndeshjes të mos stërvitet. Sigurisht që kjo ka ndikuar edhe për ndeshjen e fundit kundër Spanjës, që Rey Manej e nisi si titular pavarësisht se Armando Broja të ditë ishte, ose trajneri Silvinho kishte bërë prova në stërvitje për ta nisur me Brojën, për në fund rezultoi befasi shumë e madhe që Rey Manej ishte titular. Për sa i përket Arber Hoxhës, është një futbollist që gjithani po flasin me të, në fakt ato driblime që ai bëri për aq minuta ishin të jashtëzakonshme. Është një futbollist i ri, mbetet për të parë te Dinamo Zagrebit, ka shkëlqyer dhe për shijet e mia personale të paktën, është një futbollist që Shqipërisë i mungon krah, është shumë teknik, i shpejtë, fizik dhe mendoj që do të na bëjë shumë punë vim. Botrorin kur fillojnë eliminatoret në shtator do të kemi pak a shumë për në iku. Po, në shtator do të kemi Ligën e Kombeve, do të jemi fillimisht pjesëmarrës, atje kemi në grup Gjorgjinë që po bën mrekullinë kampionatin evropian, ndërsa pas gati një viti e pak do të fillojnë edhe eliminatorët e botërorit, janë zgjeruar ekipet pjesëmarrëse. Unë kam shumë besim pak dhe ne kam shprehur shumë kohë më parë që pas evropianit kam qenë i bindur që do të vijë edhe botërori, pasi e shoh kombëtarin shqiptar me shumë potencial. Edhe vetë kam nxituar ta marr vizën amerikane, sepse botrori do të jetë në Amerikë dhe besoj që gjithë do përputhen. Po, po. Mirë, e kemi dhe Elian Taninin, duat të shkojmë një herë në këto momente në qendër.